Pe polițist, profesor si fësëkës edhe drejtori e ekzekutivi. Me bo shambull të mirë, partneritet e publiko privat Kosovë. Prisin e ardhë. Prisin e ardhë gjithan. Nësishme të punëve që po i krymë në shtatë dhe si edhe dohtë të të tira, po ka më dohtë gjendja e ajlit. Qendra e qytetit e kanë kontestu këtë raport me kushtimet. Dëntohen në vende si pas kërkesës në standarët që Ministria mundet me ndërmorë që prej në vend nga mështë. Vizite veçantë që përshifni, dy ministra në vizit përbashkët që tregon edhe interesimin, edhe kujdesin, do në falemdoj, edhe Vardrinin, edhe Fatmirin, po e adresohem drejt për drejt për shkak bashkëpunimit mirë, edhe të mundësis mirë që të bashkëpunojmë edhe në vitin arshë, në vitin 2018. Në falemdoj për programet që i kanë analizu vitin 2018, dhe ja zakonisht falemderuës për planifikimet që i kemë vitin 2019, që jënë planet bugjetume, tashmë të bugjetume, kjo është me rëndësi, dhe kjo të regonë seriositetin e ministrave në realizim të programeve. Programet matë mëllat që i kemi në Gjilan është Mirusha, është sanimi pendës në Përlepnicë, sanimi kapërderësës në Përlepnicë, bendër matë mëllat që është funizusi. Dhe kryetari Hazir, ne këtë jemi për të diskutuar përveç projekteve që veç jenë fut ashtë në bugjet vitit 2019, po gjithashtu të qëkua mundësit për ta intensifikuar bashkëpunimin për të rajonin e Gjilanit. Pra po, kërë flasim për Gjilanin, përfshim edhe ma gjonë, sepse ne si Ministri Zhvillimit Ekonomik për mes në dëmarë republike, si dëmas të rësielësit hidromorabës, i prejkim gjitha komunat për rrëth, dhe ka të ashtë shumë projekte ku ujrat kanë marrë një fokus veçantë në këtë qeverisje, dhe jemi të interesuar të amenagjim me mirë punë në ujrave, si që dim ne kemi në nivel të Kosovës rrëth 58% të ujrave që përdojnë apo përpunohen humbit, pra, qoftë kyqe ilegale, qoftë matje të gabuar dhe qoftë vjetërsi të sistemit. Pra ndaj kjo du të luftohet, Gjilani është pak në mjë se mesatari në nivellit Kosovës, po prap se prap i ka rrët 52% të humbjeve të ujit të përpunuar. Dhe këtë dhe ta marim me seriositet, do të vazhdojmë diskutuam gjithashtu edhe për ndryshimin e gjypave nga azbesti, ku ka rrët 30% të gjypave, gjithashtu ndryshimin e ormazve nga ata që janë të vjetërsuar në digital, e projekte të ngjashme. Këto probleme që u diskutun dhe që po mundohme me zgjidhë këtu, e që janë probleme me cilat kryetari Lutfi Haziri përballet për çdo ditë, e kanë vëmendjen edhe të Ministrisë Mjedisit edhe të Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik dhe të gjithë së bashku do t'ju hapim zgjidhje. Besoj janë projekte konkrete, projekte që ndikojnë drejt për drejt në jetën në cilësinë e jetesës së qytetarëve në Gjilan. Një pjesë të tyre do t'i shohim tani, shumë më shumë do të shohim në vitin 2019. Po përsëris edhe këtu të gjitha shqetësimet e kryetarit Lutfi Haziri qeverisjes në Gjilan janë po ashtu edhe shqetësime dhe problemet tona si institucionës i ministri. Ja, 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 ja